sikur të isha djalë. Të fluturoja në horizont i lirë. Mos ta mbushja lugën me fjalë. Të shkëmbeja ditën me natën e nxirë. Të fluturoja largë tutje mërguar. Palitar në qafë, i lirë në hapësirë. Pa trishtim në sy, e pa faj ngarkuar. I gjykuar, djali nga vajza është më i mirë. U rrita, veshët edhe sot më gjymojnë. Shhh, çfarë thua? Ku do vesh? E me kë? Djemve asnjëherë llogarisë u kërkojnë. Një vajzë sot dhe nesër dy të tjera lë. Të isha djalë, e t'i lija baron gruas. Çdo gjë që ndodhte të ish fajsaj. Të bridhja luleve me ngjyra dua. Dhe gabimet, një kov ujt mi laj. Kush nuk përfiton të qeshe të këndoj? Në barë për dit me shok, pije e kafe. Femra si pa zot, vetëm të rënkoj. Peshën më të madhe në kurizë ngre. Dua të jem djalë, se nuk ka barazi. Dhe asë kërkoj, se nuk jam në garë. Në koltukun që më takon me respekt të ri, se respekti thellësisht femrat i ka vrarë.